Kjo është një pyetje që më përsëritet shpesh dhe abuzohet në të, po edhe fatkeqësisht disa prej jo të kualifikuar ashtu siç duhet në çështjet e ndarjes, në çështjet e kujdestarisë fëmijëve japin fetva në ajër, fatkeqësisht. Kujt i takojnë thotë fëmijët mbas ndarjes prindërve? E para gjë është mirë që mos shkohet deri në ndarje. E dyta gjë është mirë që të dyja palët, edhe pse kanë pakënaqësi apo mosmarrëveshje me njëra tjetrën, është mirë që për hir të familjes, për hir të Zotit në radhë parë, pastaj për hir të familjes, pastaj për hir të fëmijëve, mos ta prishin kurorën dhe mos ndahen. Kjo është porosia dhe këshilli. Po nëse punët shkojnë në atë grad, në atë derexhe që s'ka zgjidhje tjetër vetëm se divorci, atëherë fëmijët kujt i takojnë? Fëmijët në barim i takojnë nënës. Fëmijët thotë burri më takojnë mu edhe s'ke për t'i pa më kur. Kjo nuk është fe. Kësaj mund t'ia vesh emrin tradit, kësaj mund t'ia vesh emrin zakon, kësaj mund t'ia vesh emrin cublik, kësaj mund t'ia vesh emrin gariplik, kësaj mund t'ia vesh emrin trimni. Fe dhe Islam nuk është. Në Islam në parimi bazë në Islam kush është? Fëmijët i takojnë nënës. Pse? Nuk mund kujdeset për fëmijët. Nuk mund tregoj kujdes për fëmijët. Askush tjetër siç tregon nëna. Në parim bazë, kurse si rregull është deri në moshën 7 vjeçare fëmijët i takojnë nënës. Në moshën 7 vjeçare ose 8 vjeçare sa ta shohi gjykatësi të arsyeshme ose arbitri ose ndërmjetësuesi, nëse është bëhet fjalë për gjykim islamik, fëmijëve ju jepet e drejta për të zgjedhur. Ja Rasul Allah, inna hadha ibni kana lahu hijri kana lahu thadi wi'a wa kana lahu hijri, kujtohet se ka thënë në hadith. Wa arada hadha an yanza'ahu minni, tha pejgamberi i Zotit, ky biri im është ushqy me gjirin tim dhe ka ndetur dhe ka fjetur në preherin tim, e ky do më marr. Ky do më marr për kë? Për burrin, pra kishte ndodhur ndarja dhe gruaja tani po ankoi ku? Tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Tha pejgamberi i Zotit, fëmia im e ka ushqy me gjirin tim, ka fjetur ghisha, ka fjetur ose është mbuluar në preherin tim, e ky do më marr për burrin e saj. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam djaloshit, ayyuhuma bi yadi ayyihima ta'khud. Me kë shkon ti? Kë zgjedh? Kë zgjedh? Fa akhadha bi yadi ummihi ose abihi. E fëmija zgjodhi njërin prej tyre dhe u largua me të. Për këtë arsye, deri në moshën 7 vjeçare, fëmijët janë me nënën. Në këtë kohë obligohet babai të përgjigjet për strehim, për veshmbathje, për çdo shpenzim, për arsimim, për shëndetësi, përgjigje korrekte, sipas mundësive që ka ai. Nëse nuk përgjigjet, nëna ka të drejtë të ndaloj fëmijët nga jati. Nëse nuk përgjigjet, ka të drejtë të ndaloj. Nëse përgjigjet, çdo gjë është okay, mbas një marrëveshje që do pinë se si do shihen fëmijët e kështu me radhë. Mbas moshës 7 vjeçare, kemi çuna, pra djem dhe vajza. Djemt ju jepet e drejta e zgjedhjes. Po vajzat ka medhhebe dhe mendime. Mendimi më i saktë, me shpresën e Zotit është që edhe vajzave ju jepet e drejta e zgjedhjes mes nonës dhe babës. Ju jepet e drejta e zgjedhjes mes nonës edhe babës. Deri kur kjo, derisa kjo nën nuk martohet me burr tjetër. Për hadithin e pejgamberit alayhis salam, i cili ka thonë: "Anti haqqu bihi ma lam tankahi." Ti e meriton më shumë fëmijën derisa s'martohesh.
Pastaj nëse nëna martohet, ka dy çështje. E para, nëse nëna martohet, fëmijët kujt I takojnë? Ka dy mëdhëbe ose dy mendime, ose tre. Ka një mendim që thotë shkojnë ke gjyshja nga nona. Ka një mendim që thotë shkojnë ke gjyshja nga baba. Dhe ka një mendim që thotë I shkojnë babës. Dhe ky është mendimi më I saktë. Më huaj ihtiyar Sheikh Islam Taymija këtë ka sjell. Pse? Debati ishte mes kujt? Mes burrit dhe gruas. Çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Ty të takon fëmia derisa si e martu. Do të thotë, nëse martohesh, nuk I tha nëse martohesh I takojnë nonës apo nonës babës, apo tezës apo hallës. Ty të takojnë fëmijët derisa si martohesh. U martove, I takojnë babës. Dhe kjo është logjikë dhe kjo është shumë e qelluar dhe Allahu e din më së miri. E dyta, nëse martohet nëna dhe fëmijët për shembull nuk kalojnë tek babai, sepse miftiu atij veni thotë duhet shkojnë ke nona e nonës, fëmijët për shembull. Nëse nuk I merr nona e nonës, do t'i mori nona etj. Pra, ose nuk I mori babai, për shembull. Ose I thaje unë nuk t'i jap, për shembull. Atëherë në këtë rast bie obligimi I kujdestarisë së babait ndaj fëmijës. S'ka më detyrim tek këtij fëmie. Çështja tjetër që duhet sqaruar në këtë pikë është puna e fëmijëve. Nuk lejohet asnjërit prej prindërve, nëse ka fëmijë, që t'i flasi keq fëmijëve për prindin. Që t'i flasi keq fëmijëve për prindin tjetër. E dyta, nuk I lejohet që të ndaloj prindin tjetër nga fëmia. A ka ndonjë kufizim në lidhje me shikimin e fëmijëve? Nuk ka kufizim. Vetëm nëse mund të çojnë konflikt. Atëherë në këtë rast, ndërmjetësi ose arbitri, nëse flasim gjykimin islam apo gjykatësi, cakton ditë caktuara që janë më të përshtatshme për rastin e mbarvajtjes së jetës së fëmijës në kuptimin psikologjik, në kuptimin social, edukativ e kështu me radhë.